Antidroga e Tiranës ka goditur një tjetër grup kriminal i përsyrë në shitjen dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike. Në total, me urdhër të prokurorisë janë firmosur 44 urdhër arresti, ndërkohë blut kanë arritur që të kapin 25 prej tyre. 6 të tjerë janë arrestuar në operacionet më përparshme, por që kanë rezultuar të lidhur me këto grupe, si dhe 13 të tjerë janë ende në kërkim. Hetimet dhe përgjimet në fakt kanë nisur prej disa muajsh, në kohën kur antidroga drejtohej nga Arber Zemani, ku për pjesën më të madhe të grupit ishin siguruar provat e implikimit. Operacioni u finalizua këtë të premte, ku drejtuesi i sektorit të trafiqeve Gentian Aliaj përfundoi identifikimin e të gjitha anëtarëve të këtij grupi. Në total, blut kanë sekuestruar mbi 2 kg kokain, 16 kg kanabis në formë çokolate, vaj kanabisi e tjerë. Gjatë kontrolleve janë zbuluar si dhe disa armë zjarri, si dhe afro 120.000 euro të dyshuara, të vjedhura në një bank jashtë shteti. Të gjithë këta persona shpeshherë bashkëpunonin me njëri tjetrin të ndara në disa grupe më të vogla, ku shpërndanin drogë në disa zona të Tiranës, ku më të lakmuarat ishte zona e Zhbllokut, ish parku i autobusëve, në afërsi të qendrës, Fresk, Kino Studio, kombinat e tjerë.